te kronika. Në fakt pas humbjes së Argentinës vjen surprizisht edhe humbja e Gjermanisë sot, kështu që unë do doja ta diskutoja pak me Redin. Redi, si të duk ty kjo humbje e Gjermanisë, le të themi sot, edhe si e nënvlerëson Gjermania një kundërshtar si Japonia, le të themi? Kjo që një fotokopje e ndeshjes së djeshme të Argentinës. Pra, shënoi Argentina me penalti përpara, kishte raste për ta çuar ndeshjen edhe në 2 dhe në 3-0, por pa bindur, duke treguar një superioritet teknik momente caktuara me skuadrën kundërshtare, por në pjesën e dytë Japonia ju kthye me dëshirë, me intensitet, me gjendje fizike më të lartë. Dhe kjo, në qoftë se ka një detaj i cili mund të na bëjë përshtypje të gjithëve, është që Gjermania pra mundet fizikisht me dëshirë, me intensitet dhe me ritëm më të lartë nga një skuadër tjetër. Sepse nuk mund të thuhet që Japonia është një skuadër më cilësore se skuadra gjermane, ëh. Siç u tregua më cilësore Arabia Saudite di, pra Arabia Saudite në raport me Argentinën bëri disa gjëra të cilat ishin shumë cilësore, pra goli i dytë, disa veprime teknike të lojtarëve individualisht. Kurse Japonia me pa bërë mrekullira, vetëm duke sulmuar lart, duke vazhduar me të njëjtin ritëm me intensitet, sidomos në pjesën e dytë, por edhe në pjesën e parë, se nuk kishte një mentalitet Japonia e cila po i dorëzohej Gjermanisë. Dhe Gjermania tregoi shumë pak në këtë ndeshje. Do të prisim gjëra më tepër. Prisim që në fakt Sané ishte dëmtuar, sepse ai ishte lojtar që mund të jetë pak më tepër, por prisim një skuadër që të kishte një sulmues përpara, siç ka pasur Gjermania sulmues. Pra pa një sulmues përpara, pa një intensitet të vërtet në mesfush, me gabime në mesfush, gabime nga Kimi që ishte pamendueshme. Lojtarët e cili luan bën një pas gabim në sezon, po themi. Nuk u treguan me dëshirën e durë për zhvilluar të botror ky lojtar i Bayern me numrin 10 sot. Musial. Jo, Musiala mua pëlqeu. Musiali ishte mirë sot. Musiala mua pëlqeu, sidomos pjesën e dytë. Dhe siç ishte vetëm Di Maria që tregoi një gjendje të mirë në Argentinë. Gnabri, një po Gnabri. Po, Gnabri i cili është një lojtar i cili me Bayern mbase nuk ka një rol kaq të rëndësishëm sa çka me Gjermaninë, por kur vjen puna për kombëtare, si pasojë dhe mbështetjes së trajnerit Flick, i cili e mbështet shumë, ai gjithmonë ka një rol qendror, por sot nuk tregoi. Atëherë marrim Gjermaninë në vlerësim. Gzim, domethënë lësho Gjermania ke arma vetëm e fortë, ushtur Gjermania. Problemi është ushtur. Ne Gjermania, nëse është quar në erë që për kompaktsin. Dhe që u Gundoganit vetbesimi i madh japonezëve çfarë? Ai që vuri vulën, se përgjithsisht i thari, ai që vuri vulën se nesër janë vendrimet. Ndrimet e Japonisë i dhan frymarrje tjetër lojës, ndrimet e Gjermanisë u shpërdoruan. Që kur nuk ndodh, që kundërshtari i Gjermanisë ta mundi me armët e Gjermanisë. S'kishte më disiplinë, ishte Gjermani tjetër në krahasim me pjesën e parë, kurse Japonia u ndryshoi për bukur dhe nuk e di tani ky botërora mund quhet cilësisht i besnik që toleron Argentina në pjesën e dytë dhe njëti iluzion krijohet i fituesit dhe me Gjermaninë. Domethënë, me të vërtetë nuk ka qenë kjo skalion i parë i pretenduesve, se Gjermania ka pasur një privilegj të botërorë. Kurse ka ngarkuar njëri me presion si Francën, si Brazilin dhe si Argentinën. Jo, Gjermania gjithmonë ka qenë ke brezi i dytë. Në këtë grup janë vështirësuar situatat sepse në çështë mendohet që Costa Rica dhe skuadra më e dobët. Dhe elementet politikë që po përdoren këtë botëror, po shpërqendrojnë vëmendjen e futbollit. Po keq përdoret futbolli. Gjithë ditën është folur, nuk fritet se çfarë do luante Gjermania, se do luaj, po do mbahet shiritjes, do mbahet shiriti. E njëjta histori me Iranin. Irani u mund, u mor shumë këtë, u mor shumë këtë. Nuk noi hymnin, ndërkohë që u mbështet nga njerëzit që qanën dhe fishkëllën. Është një botror që ka shumë ato gjëra që po shpërqendrohen shumë, nuk janë 100% për futbollin. Ekipet që kanë historira politike, po i vuajnë në mënyrë sportive. Ti ku Tori, si e keni këtë historinë, si e patë humbjen e Gjermanisë? Me çfarë do krahasoj kjo me ato protestat e tua? Me shumë njerëz apo me pak njerëz kjo humbje? Po kjo nuk ka lidhje me ato protesta, se ato janë nga halli, këto janë nga qepi, po. Po. Shiko. Humbje është, më luftë është ajo, në një farë mënyrë nga lufta dikur me shpata, sot kemi kalu te këto me pra një farë rivaliteti. Po e shef tragjike, është një gjë kalimtare, jo, mendon që tragjike është nëse u mbasin prerë të dytë.